kur zu është me obligimet që i ka marrë Kosova ose që i merë Serbia. Pra ndaj, kjo është obligimi kurtit. Dhe si i tilë, pra, si ju e përmendet pra edhe temi kështu qëndrimin e Partisë Socialiste Demokrate, cilin dua pak ta elaboroj, zoni Molliçaj. Pra, ndryshimi i kufinve, ose ripërcaktimi i kufinve pak a shumë, është njërë nga tema që po ashtu ishte poq e demonizuar se sa zajednica e lëvizjes vendosje. Pra, në momentumin politik, a mund në një farmyre të shpërlohet si një narracion ose si zgjidhje përfundimtare, sepse ne e dim sa po të përmendim si tem, pra thuhet e pamundur do të ndryshon të gjithë pra ripërcaktimin e shteteve ballkanike, do të kishte një impakt jashtëzakonshëm te vende kryesore të Bashkimit Evropian, pra si do të mund transmetohej më së buti kjo në publik? Mas pari, një shtesë, një kryeministër që thot drafti i Llajçakut është non paper, e ka qenë gati me nënshkru, ajo është jo serioz. Ajo është u tallë me krejt neve. Qysh zotëni i ki dashti me nënshkru non paper, që me pa nënshkru dhe vuqiq... Në përmenda pra, si ndryshim... Ti kuptoj, po duhet veç më rranë mand, si argument shtesë. Ti ki dashti me nënshkru dokument tilë, veç se ka nënshkru vuqiqi. Pra ti non paper ki dashti me nënshkru, diçka shumë të keqe për Kosovë, Republika Serbska. Po letë këthejemi të kjo. Ka një zhvillim interesant, kur është refuzuar me të madhe ripërcaktimi i kufive është kundështuar në ndritën që vjen vetë vendosja në pushtet e se bën as zajednicën, as ripërcaktimin. As ato, as këto. Në dhjetor të vitit që lam, UBO Consulting e ka bo një matje sa i përket qështjes e dialogut. Dhe pyetja ka qenë prafërsishtu. Nëse do të duhet të kemi kompromis në dialog, në mes të asociacionit, dhe ripërcaktimit kufive, cilin do t'a zgjedhni. Dhe janë deklaru krejt respondentet. Se zakonisht do thoj nuk e di, nuk du, kanë vendos mu deklaru. A dini cilë është rezultati? 50.9 janë për asociacionin, 49.9 janë për ripërcaktimin e kufive. Paramendoje që krejt partit parlamentarin për asociacion e kundër ripërcaktimit kufive, ose s'është asnjë për ripërcaktimit kufive, një pjesë e madhe elita në Kosovë që dalin studio televizive shprehen kundër, nuk di që amenojnë në timesht, po shprehen kundër i përpërcaktimit, e popli kam rinë gjysë. Pro gjysëma e poplit, pa u bo fushat, pa u do ke mund shmejën kënej. Unë e besoj që kjo ide është të fitun popull, punar që së të fitun politikanë. Ta shpërblemin e kemi që popli është për i përcaktim kufive, po jo politikanët. E unë me nëjë që ka daldali du të mi lidhë poplin dhe politikanët që jenë për këtë ide, së unë jam i vëdëshëm që jenë në këtë 50% shgati, 49.1, se e kemë po me ndërthurjet aty, pe gjitha partive ka bështet të njënës dhe tjetërës, nuk janë grupë. Sa është realiste, zoti Molliçaj, sepse populli mund kërkoj edhe diçka tilë, mund edhe përqindja të rritët, por sa është realiste? Unë besoj që në momentin që pajtohem që është gjithje mirë, minimumi që ja vlenë është me përvu. Nëse kemë përvu hesh, kryeministri jonë që 4 vjetët e vrava e myta e deka e vrava e myta, na i thejshim sahartë e vrajsh ripërcaktimin e ushqen asociacionin. Pra, nëse mendojmë që zgjidhje e mirë për rajonin, për Kutadijone, për Kosovën, në përgjësi, na du të me po përpjekje serioze. Na du të me pas qeveri që e lypë shumë. Na po prishëm për do të orga me Amerikanë e me smushty pak për që ato. Unë nuk po dhëmë që du të me kalë luftën për këtë punë. Por ja vlenë shumë me përvube. Pse për shpallin pa mundshme, kur koka e mirë. Se nësë është e keshë, një mirë me shpallin pa mundshme. Po në momentin që pajtojmë, letë përvujmë. Unë nuk jam të thonë që kjo është zidhje e letë dhe vishën zirë dhe kryhet. Por besoj që ka shumë fish ma shumë shanca, aq ma shumë që se kemë përvu. Kur është emru, vetëm edhe këtë, kur është emru në 2021 ose 2022, unë a me harru Escobar përfacus për Balkanin. Gazeta Reportere ka bo pytje, tekstuale, konkrete, qka nëse zgjidhja në mes të Kosovës dhe Serbisë dhe tjetëri përcaktimi kufive, ose ndryshimi kufive, nuk e di cila ka qenë të këfjallëqi. A i thot, nëse për poplin sërb dhe poplin shqiptarë dhe qeverit respektive, është një zgjidhje pranush me pejtujanë edhe për neve është pranush. Se ka refuzu shëpëhoja në fillim. Qështi është që këta kanë zgjidhje tjetër. Ndalim pak të aspekti narracionit, sidomos me zhvillimet në pjesën veriore të vendit. Kjo qeveri është mburur me ndryshim tjetërsim të situatës rëndësisht.